ndaj librit, pasi zhvidhimi i teknologjisë së informacionit e ka zbehur dukshëm leximin e librave. Vërejm që sidomos brezili vitet e fundit po drejtohet shumë nga teknologjia dhe harron qasjen ndaj librit. Është shumë e rëndësishme që çfarë do lloj vendit apo takimit ku mund bëhet, është shumë e rëndësishme që libri të jetë ndoshta edhe i pandar për njeriu. Në fakt janë përfshirë disa kategori jo vetëm shkolla, por edhe institucione vendore dhe qendrore. Nxënësit e kësaj shkolle për këtë ditë kishin përgatitur pjesë nga letërsia austriake dhe gjermane, të përkthyera në gjuhën shqipe dhe interpretuan para bashkëmoshatarëve të tyre e mësuesve. Mësuesja e letërsisë, Irma Menchaj Dashi, thotë se vërtet teknologjia e informacionit rrezikon librin, por nëse punojmë në mënyrë sistematike me nxënësit, edhe ajo është një mundësi e mirë e leximit të librave. Ne vendosim një titull, le të ulemi, të pim një kafe dhe të bisedojmë për librin. Nuk mund të them që nuk është e rrezikuar dëshira për të lexuar me zhvillimin e teknologjisë, por besoj që fëmijët mund të marrin këto mesazhe dhe këto vlera duke lexuar libra edhe nëpërmjet këtyre pajisjeve që tashmë janë shumë të sofistikuara ditët e sotme. Drejtoria Rajonale e Kulturës në bashkëpunim me Bibliotekën Marin Barleti dhe Drejtorinë Rajonale Arsimore kanë programuar për këtë fushat aktivitete për librin në shumë shkolla të qarkut të Shkodrës, në funksion të rëndësisë së pazëvendësueshme që ka leximi për formimin kulturor të të rinjve.